Ministri e Punëve të Brendshme dhe institucionet kompetente të Republikës së Maqedonisë në bashkëpunim me partnerët nga Koalicioni Global për Luftë kundër Terrorizmit dhe Forcat Demokratike Siriane. Sot i arrestuan 7 shtetas të Maqedonisë për të cilët ekzistojnë dyshime bazike se si luftëtar të huaj terrorist në mënyrë aktive kanë marrë pjesë në luftrat në Siri dhe Irak. Bëhet fjalë për shtetasit e Maqedonisë, SR i vitit 1990, GA 1993, BF 1994, OZ i vitit 1987, EO 1994, IS 1977, AM i vitit 1995, për të cilët është lëshuar fletë arrest ndërkombëtar dhe për të cilët, sipas nenit 322 dhe 394 ranga kodi penali Republikës së Maqedonisë. Janë ndërzuar kallëzime penale në kuadër të aksioneve policore celula 1 gusht 2015 dhe celula 2 korrik 2016, njofton Ministria për Punë të Brendshme. Në kuadër të koalicionit global për luftë kundër terrorizmit, Republika e Maqedonisë vazhdon edhe mëtej me aktivitetet të vazhdueshme në drejtim të detektimit, identifikimit, neutralizimit dhe ndjekjes penale të luftëtarve të huaj terrorist. Republika e Maqedonisë, si një nga vendet e cila i pranoi rezolutat 2178 e vitit 2014 dhe 2396 e vitit 2017 të Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, mori obligime për ndjekje kjem penale të shtetasve të saj të cilët si luftëtar të huaj terrorist kanë marrë pjesë në rajonet e krizave në Siri dhe Irak dhe kthimin e tyre në vendin am duke respektuar të drejtën vendore dhe ndërkombëtare, si dhe të drejtat dhe liritë themelore të njeriut. Ky aksion është edhe një tregues se institucionet e Republikës së Maqedonisë kanë kapacitet dhe kredibilitet që të ballafaqohen me sfidat aktuale të sigurisë dhe janë partner serios në koalicionin global për luftë kundër terrorizmit. Në pajtueshmëri me strategjitë kombëtare për parandalim të ekstremizmit të dhunshëm dhe luftë kundër terrorizmit, Republika e Maqedonisë realizon programe për deradikalizimin e luftëtarëve të huaj terrorist nëpër burgje, ndërmarrje aktivitete për rritjen e vetëdijes për rrezikun dhe kanosjet nga terrorizmi dhe i përforcon mekanizmat për parandalimin e radikalizmit në nivel lokal, thuhet në kumtesën e Ministrisë për Punë të Brendshme.